Për ju ndjeksa, sot do bëjmë një pilaf të thjesht, si që bëj unë zakonisht, kur kam grosha, kur kam noj qofte me lëng, e përdor shumë pilafin në shtëpi, e kam pas dhe traditë e hershme të shtëpisë time. Çdo gjë baba im me pilafin shoqëronte, mishin e gjithë shka. Vetëm se e donte pak të butë, po ja them dhe këtë si histori, se thot ngel fyt mze lemza kur është i fort. Dhe ai e bënte, nona ime e ute, kalonte pak më shumë ke doza e ujit. Po unë do ta bëj të thjesht si që përdor unë me gjithë familjen time. Këtu kam marrë pak vojullini dhe pak lule dielli, se kështu e preferoj gjithmonë pilafi. Tash e lej të nxehet mirë kjo ynyra. Kam marrë edhe një 40 gram gjalp. Gjalp me pako, i zakonshëm. Pa nxej ynyra mirë, mos e fusni orizin. Gjithmonë, kur filloj që të nxjerri pak si ty, kur ta hudhësht e voji, të zi orizi aty, filloj e zbardhet kokra. Edhe nxehtësinë e do tamam, zjarë si zakonisht që zim çdo gjë, masani do ulet gradualisht nxehtësia. Tashti për tashti e lej që të kavërdiset orizi me nxehtësinë që lëshon vetë voji, ja, tashi është gati. Edhe hudhun, do përdor një gotë, kjo është pak më shumë se gotat e zakonshme, gotë qumshi e kam këtë, edhe ka që kam për pjesëtarët e familjes time. Unë s'ka gjë dhe po m'ngeli, unë e boj supë, e boj byrek, gjithë shka e boj. Mos me erdi në një nga quna, ja gjej dërmoni. Tashi e përzi në një mënyrë, derisa filloj dorat mos ma durojnë nxehtësinë. Atëre kokra e orizit është tamam për t'i hedhë ujin. Ujin e kam bu me uzi, do gjithmonë uj shumë të nxehtë, tamam uj vali, themi ne, edhe e mor e përzi që të mos marrin ngjyrë kokra e orizit. Është shumë i thjeshtë, mund ta boni dhe me long mishi, mund ta boni dhe me knore, me kështu, po unë do ta bëj të thjesht. Do ta shoqëroj me groshën time që kam për drejt, pra ne po e lej kështu të thjesht. Filloj. E fu dorën pak më mrena, afër lugës, fillim, edhe kur fillot të nxehet kjo dora këtu, që se durot do të më nxehtësin, atëherë do i thu stop, do hudhësh ujin. Jo me flak që të dali tej më tej. Edhe me gazin kejmë kujdes. Mesatare, po thujse. Harrova dhe me ju thonë bile se unë këtë masën e kisha lënë që në mjes ku lava e inë, e kisha lënë në njësit, e kisha lënë në njësit dhe në një si tip mbulese, një picet, durësh, që e kam apostafat për kështu gjonash dhe e hudha në gotën mace, harrova me ju a thonë që të mpikse i mire, palos në dysh atë, mbules buke që të doni, edhe e le ashtu që ta pi ujin e mos, se nuk del pilafi si që duhet direkt nga qeshma, e kullon dhe e fut. E që në njerë për këto andisat e reja filloj njës kokra nga lakshtia që kryon kokra e orizit me gjithë vojnë, dhe humbet dhe bukurin kokra, po duhet ta bësh pak me no që do bësh pilaf, për drejt boj një 2 orë para, kulloj e mirë dhe udhe me imbules. Se u harrova me ju ato ndi dhe mënyrë tjetër me ujtë të nxehtë, po sot ka menu këtë që e bëj unë zakonisht. Tashti mu dora nuk po e duroj dot më, nxehtësinë, dhe marri hudh ujin. Me masën e pilafit që kisha, do shtoj dhe ujin. Këtu kam edhe një gotë oriz. Do hedh 2 gota me ujë. Ja. Dy gota. Fiks 2 gota, se varë dhe nga kokra e orizit. Tashti hudhe dhe krypën. Krypën unë e shoh me sy, nuk do t'i bëj gjona zëherë.
për mua është tamam, e le kështu, mundu, e ull pak në nxehtësinë tash, sigurisht, një 10 minutat e para, për shembull e le te 34 në përsoba. Pastaj e ull gradualisht pak fare, në një mënyrë derisa fillojnë të dalin brimat tek orizi. Atëre orizi është i bëm. Do ta shikojmë avash avash. Ja dhe pilafi është bëm. Tash i morë dhe i hedh këtë copën e të lynit. Gjithmonë gjalpin unë ja hedh në fund gatimit. Fikeni tash vatrën, kur filloj që nxjerr buza, fikeni vatrën, edhe lejeni mu lut, kështu siç do ta lej unë. Pa gjysmë ore, pilafi mulun nuk hahet në tavolinë se nuk fillohet kokra, dali kokër më kokër. Ky është oriz tradicional, kështu quhet kokër rumullakë, po ka dhe nga i kokër gjati, unë se përdor ndonjëherë në shtëpinë time, ky tradicionali më pëlqen. Atë duhet të shikoni qesen që i bleni, masa më duket është 1,3 jo 1,2 se është më i fortë, po ka dhe mënyrë tjetër që e zinë si puna makaronave. Për momentin unë kam gjerë mënyrën e parë që përdor dhe në familjen time. Tashi këtu i vej një mbulesë buke, që të thithi avulli, kështu dhe të ftillohet kokra, dali kokër në kokër, i thonë tiranësit si sadefe, në këtë mënyrë, dhe e lej mu lu kështu në gjysmë ore. Ja dhe pilafi është gati. Kjo është një nga mënyrat më të thjeshta që unë përdor zakonisht. Ka edhe 2 mënyra të tjera që mund ta bëj kushdo dhe atë si në formë makaronash. Do vi rasti të prezantoj edhe recetë tjetër me pilaf të thjesht, pa perime. Po edhe me perime, po vetëm risotto s'di me bë dhe tradita nuk e ka risotto. Na boft mirë.